친구 다 차시. Një veprim flagrant antikushtetues i Hashim Thaçit, i cili i vetmuar në zyren e tij dhe i braktisur nga populli, por rrezikon hapur jetën politike në vend, funksionimin e pavarur të KÇZ-s, institucioneve kushtetuese siç po bën me bllokimin e KÇZ-s për më shumë se një vit. Ne vendosëm këta shirita këtu për të mbyllur këtë institucion, siç është KÇZ-ja, institucion ky që tash e më shumë se një vit është mbyllur praktikisht e formalisht nga presidenti Thaçi. Presidenti i Kosovës, që para se gjithash ka përgjegjësi kushtetuese, garantimin e funksionimin e organeve kushtetuese, ai ka kthyer zyren e presidencës në të kundërtën e funksionimit dhe përgjegjësive, por rrezikon sa integritetin shtetëror, po aq edhe ligjshmërinë e kushtetueshmërinë në vend, cënimin e demokracisë dhe funksionimin e institucioneve. Opozita po kërkon mbajtjen e zgjedhjeve. Mund të mbahen zgjedhjet me këtë KÇZ që siç po thonë? Me këtë KÇZ as nuk mund të mbahen zgjedhjet e as nuk mund të mbahet asnjë veprim politik sepse KÇZ-ja që një vit është jo funksionale. Andaj po kërkojmë mengun nga presidenti Thaçi që e ka detyrë kushtetuese të bëj aktive KÇZ-n, për ndryshe jeta institucionale nuk ka kuptim pa institucionin më të lartë KÇZ-n.